është shuar edhe vajza 10 vjeçe e familjes Preka, e cila ndodhej prej 3 ditësh në gjendje kome në spitalin e Shkodrës. Noemi nuk ja doli, duke humbur betejën me vdekjen, pavarësisht ndërhyrjeve të mjekëve për ta mbajtur në jetë. Një ditë më parë, Velipoja i dha lamtumirën babai të 10 vjeçares, motrës 5 vjeçe dhe vëllait 8 muajsh të Noemit, një tragjedi që mori përmasa edhe më të rënda mëngjesin e sotëm. E gjithë familja u shua në aksidentin tragjik që ndodhi mbrëmjen e së dielës, në aksin Velipoj Shkodër, pranë zonës së plazhit, ndërsa e vetmja e mbijetuar është nëna e tre fëmijëve. Mjekët kanë deklaruar se 36 vjeçaria është jashtë rrezikut për jetën dhe nuk ka DNA për tragjedinë. Veç familjes Preka, nga përplasja e dy mjeteve u lënduan edhe dy persona të tjerë që ndodheshin në makinën tjetër tip Forestrad. 13 persona kanë humbur jetën vetëm gjatë muajit janar të këtij viti në aksidentet rrugore në vend. Sipas Instat, në janar janë aksidentuar 175 persona nga 158 që kanë qenë të njëjtën periudhë të një viti më parë. Gjatë muajit që lan pas janë regjistruar 134 aksidente nga 119 që kanë qenë në muajin janar të vitit 2017, që do të thotë kemi një rritje me 12.6%. Sipas Instat, në 74.6% të rasteve, shkaki aksidenteve ka qenë sjellja e drejtuesve të mjeteve.